Për herë të parë, një shqiptar zbulon një lloj tulipani endemik. Ai është profesor i njohur i Fakultetit të Shkencave të Natyrës, Lulëzim Shuka. Është hera e parë që një shqiptar zbulon një lloj bime e cila rritet vetëm në vendin tonë. Për të, nuk ka atë të dytë. Ndërsa këmba e shkelte e rrugëve të fshatit Suroj në Kukës, nuk e kishte menduar që nga kjo tokë do të gjente një thesar, siç e quan ai. Ne kemi folur me profesorin, i cili prej 5 vitesh është në kërkim dhe studim të vazhdueshëm të bimësis e kushteve në të cilat rritet ajo. Është pikërisht ky person që mban patentën e zbulimit të kësaj bime. Ju tashmë si pedagogi asociuar keni viti që merreni edhe me studime shkencore për njohjen e florës dhe bimësisë shqiptare. Në fakt ndër këto vite keni bërë edhe dy zbulime tepër të rëndësishme, që ju vetëm na shpjegoni më mirë në çfarë vendesh dhe çfarë është bërë mbi këtë zbulim. Sigurisht un jam punojës i këtij fakulteti, krahas mësimdhënies ne kemi detyrim ligjor edhe kërkimin shkencor dhe në këtë kuadër edhe hop për arsye sepse për kërkimin shkencor nuk ka financime realisht, nuk paguhet asgjë, mirë po, hobim për florën dhe bimësinë e vendit më ka çuar që të zhvilloj shumë ekspedita në terren, pothuajse gjatë gjithë vitit, realizoj 70-80 ditë ekspedita në terren. Ndër zbulimet e një pasnjëshme për sa i përket të disa bimëve tralla dhe trezikuara, të cilat ndodheshin në vendet fqinje, por jo në Shqipëri, 3 vjet më parë ne hasëm një lloj specifik tulipani, gjinia tulipa, në afërsi të fshatit Suroj të Kuksit. Kërkimi mandeshëm rezultoi që kjo të ishte një specie e re për shkencën, dhe përpasoi endemike për florën e Shqipërisë, gjë që u konfirmua nga analizat kromozomike dhe të ADN-s, të cilat janë zhvilluar në Universitetin e Kopenhagenit, në Danimark dhe në Universitetin e Parisit, për shkak se ne nuk mund të realizojmë analizat të këtij kalibri në laboratoret tona. Tulipani përbën një specie jo vetëm endemike për Shqipërinë, por nga pikpamja estetike është një bim shumë e bukur, ka një kuror lule, domethënë të kuqe me fund të verdhë ose edhe të verdha, për arsye se paraqitet në dy variante. Dhe është gati si tulipanet në madhësi si tulipanet e kultivuara. Nga pikpamja gjenetike është shumë i largët nga simotrat e saj që rriten në Ballkan ose në Evropë dhe ngjashmërisht shkojnë deri në malet Altaj, Tadzhikistan, Kazakistan dhe platen iraniane. Kjo bim endemike është bërë e famshme në të gjithë botën dhe është regjistruar në databazet në rast të simotrave të saj anë mban globit, por mbi të gjitha mban një emër që na përfaqëson, Tulipa albanica. Ai që është dhe zbulimi i dytë i rëndësishëm i kohëve të fundit, vetëm para pak një muaji për zbulimi, besoj. Zbulimi i dytë i përket një familje tjetër, familjes Berberi Dace, gjinia Gymnospermum ose farë zhveshur, dhe ne e kemi emërtuar si Gymnospermum maloi. Është realizuar ose gjetur në malin e Picarit, gjetur për herë të parë nga një kolegu im të cilun e kam pat në udhëheqje për doktoraturë, Sadik Malo, dhe për këtë arsye ne i kemi vendosur mbiemrin e tij Gymnospermum maloi në latinisht ose Lulehelmi malos. Quhet Lulehelmi për shkak sepse pjesa ambitoksore barishtore e kësaj bime përmban alkaloide helmuse për kafshët, megjithatë llojet tjera brenda kësaj gjinie shfaqin veti mjekësore, për shembull në Siberi tuberet e bimës, është një bim tuberoze, domethënë gati tubere si patate, janë përdorur kundër entjes ose disa zbulime të kohëve të fundit, alkaloidet e kësaj bime përdoren si antimalarike në Afrikë. Sigurisht që ndoshta dhe kjo bim duhet ketë veti mjekësore për shkak të alkaloideve që ajo përmban, megjithatë kërkohen analiza biokimike të cilat mund të konkludojnë në veti tjera të kësaj bime. Tulipani veçantë gjendet edhe në kopshtin botanik të Kopenhagenit në Danimark. Në këtë intervistë, profesor Shuka na tregon se si e zbuloi këtë tulipan të rrallë. Sa të rëndësishme janë këto zbulime në botën e shkencës, do më thënë në fushën e shkencës për katëse për cilën e përflasim? Sigurisht, do zbulim për shkencën është i rëndësishme, të rëndësishme janë dhe zbulimet e reja të bimve.
Evropa pak a shumë i ka përfunduar këtë rang zbulimesh, megjithatë në Ballkan ka ende, Turqia për shembull është ka një përfaqje shumë të madhe dhe ka le të themi 4-5 bim në vit zbulime, por në Ballkan janë më të rralla për shkak se janë studiuar. Flora e Shqipërisë mbetet më pak e studiuar. Për këtë arsye janë të rëndësishme. Janë të rëndësishme për arsye tjetër sepse paraqesin vlera mjekësore ose estetike etj. Kështu që nga kjo pikpamje janë mjaft atraktive për turistët, për grupet caktuara, për botanistët, çka i rritin vlerën një vendit caktuar, aq më tepër kur këto kanë një territor ose areal shumë të vogël për hapje. Në rastin konkret, Tulipa Albanica është në një sipërfaqe shumë të vogël, në të dy anët e Drinit Bardh, pra Surroj është gjetur dhe në fshatin Gabric, së fundmi, kurse Gimnos Premu maloj vetëm në malin e Picarit, mundet dhe pak diçka mbi salari. Pra janë sipërfaqe shumë të ngushta, por janë shumë të atraktive për turistët, sepse Shqipëria nuk ka shumë, le të themi, shumë vlera përveç se natyrës së virgjër që vazhdon të jetë e tillë. Ai na ka treguar gjithashtu se në gjëndi është bimësia shqiptare dhe llojet e saj. Sa e rrezikuar është flora, të gjitha këto që ne përmendëm, a janë të rrezikuar dhe mund të themi që dhe ato pak specie që ne jemi në zbulim po i zhdukim pa ditur se çfarë janë. Prandaj them nëse do të vazhdojë të jetë e tillë e virgjër sepse ndikimi njerëzor ose presioni njerëzor mbi natyrën vazhdon të jetë i lartë. Ne fatkeqësisht, domethënë, kemi një zhvillim të pa kontrolluar. Ndërtimi i docentrales, grumbullim bimësh mjekësore në mënyrë të palishme, por dhe të pa kontrolluar, domethënë në mënyrë shkatruese. Le të marrim një shembull, për shembull, murrizi i butë grumbullohet duke prerë degët ose çaj i malit, grumbullohet duke e shkulur. Pra duke e zhdukur nga... Kështu që për këtë arsye, shumë specie bimore janë të rrezikuara. Dhe ajo që ka është me keqe për vendin ton, si pas mendimit tim, flora jonë është ende e pas studiuar. Kështu që ne mund na zhduke mbim që nuk i kemi të regjistruara. Ajo që e ka bërë këtë profesor të gjendet më shumë ditë maleve duke vëzhguar me imtësi për bimet, është pasioni për gjithë shka që rritet mbi tokë. A i tregonë edhe për më tepër se 20 bimët e tjera të ralla në vendin tonë. Le të shpjegojmë pak edhe për teleshikuesit rreth sa lloj bimësh kemi ne. Dhe do të thotë, a është rrezikuar sepse shumica e luleve, po themi në dyqanet, se po flasim për pak për anën estetike, janë të importuara nga jashtë. Do të thotë, ne po jetojmë në bimësi me anë të importit, duke pasur edhe besoj edhe kapacitetet tona. Sigurisht që ne kemi një florë shumë të pasur, llogaritemi ndër vendet më të pasura të botës, Greqia, Malizi, sepse ka si përfaqe të vogël, kanë diçka më tepër se sa ne. Por, unë jam i bindur që ne kemi shumë më tepër për e logaritur për si përfaqe të teritorit. Pavarësi se ne nuk kemi një regjistër të sakt dhe studimet janë të pakta. Nga pikpamja estetike, tamam gjenë shprejë ajo batuta në filmin Koncert në vitin 36, që në Shqipëri lulet janë gomerët. Sepse në të gjithë botën janë të kultivuar, kurse ne i kemi naturale. Ndoshta nga pikpamja e biznesit, mund të marrë një drejtim tjetër, kultivimi i bimve tona naturale, që kanë specifitetet dhe bukuritë e tyre. Çka mund të jenë dhe ma atraktive për të huajt, ndoshta edhe për vendasit. Sigurisht që ka, çdo bim ka specifitetin e vetë, ka disa bim vërtet shumë të bukura, si që janë dy zambaku shqiptar ose Lilium Albanicum dhe zambaku i Kalkedonis është një bim që rritet në veri të Greqisë dhe në jug të Shqipërisë me një ngjyrë të kuqe, shumë të bukur, por tulipani sigurisht që është përsëri hyn dhe ndoshta më i bukur se këtë. Kurse nga pikpamja floristike them që gjithë vendi është i pasur, pavarësisht se nuk ka studime, por mua do të pëlqejë të rendisja kuksin. Deri më tash, do me thënë, prej 100 vjetës, si me pasu nga pikpamja floristike, bimore, llogaritës që në Alpet e Shqipërisë. Mirë po, studimet e mija dhe rezultatet e fundit tregojnë që është kuksi. Shqipëria është e pasur dhe duhet jetë ndër më të pasurat e rajonit, krahasuar me sipërfaqen e shtetit. Me gjitha të, si pas statistikave, del se më i pasuri në bimësi, është Malizi që ka rreth 2920 lloje bimësh, por ka sipërfaqe më të vogël se jona. Studimet shkencore
do të mund na tregonin pasurinë e vërtetë të botës bimore në vendin ton. E në këtë mënyrë, Tulipa Albanica dhe Lilium Albanicum nuk do të jenë të vetmet në listën e bimve përfaqësuese nga Shqipëria.